është nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi në mes Universitetit Shtetëror të Tetovës dhe kompanisë Ekolog. Në hapësirat e reja të Universitetit Shtetëror të Tetovës, rektori i UŠT-s Vullnet Ahmeti dhe pronari i kompanisë Ekolog Lazim Destani kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi i cili ka të bëjë me bashkëpunimin në shumë sfera ku njëra nga pikat e përbashkëta do të jetë edhe zhvillimi i Akademisë së Sportit në mes UŠT-s dhe Klubit të Futbollit Shkëndija. Marrëveshja e sotme në të ardhmen do të mundësoj që palët nënshkruese do të bashkëpunojnë në fushën e biznesit, arsimit, kulturës, sportit dhe fushave të tjera me interes sa rektori Ahmeti. Marrëveshja e sotme në të ardhmen do të mundësoj që palët nënshkruese do të bashkëpunojnë në fushën e biznesit, arsimit, kulturës, sportit dhe fushave të tjera me interes publik. Bashkëpunimi në fushën e kuadrave profesionale, me një theks të veçantë në fushën e programeve teknike dhe inxhinerike, konsiston në ata që UŠT-ja dhe Ekologu do të hartojnë programe specifike për arsimimin profesional në përputhje me nevojat dhe standardet e kompanisë dhe tregut ku ajo vepron. Ndërsa pronari i kompanisë Ekolog Lazim Destani tha se iniciativa me qartësi lustron fokusin e UŠT-s në mbajtjen e raporteve të afërta me realitetin e biznesit dhe tregut të punës përmes ndërveprimit dinamik me sektorin privat dhe arritje në nevojat e komunitetit të biznesit. Universiteti i Tetovës ka një të kaluar të lavdishme. Ai lindi e urit në rrethana shumë të vështira dhe sot ka arritur nivel konkurimi me universitetet tjera të rajonit, po edhe më gjarë. Unë gëzohem për këtë sepse që nga hapat e parë të këtij tempulli të ditorisë kam patur fatin që sa të pak të jap një kontributin tim. Grupacioni Ekolog, që me kompanitë e tij vepron nëpër shumë vende të botës, ka hapësira të gjëra bashkëpunimi me programet e universitare. Në këtë kuadër do të ishte një mundësi e mirë për studentët e Universitetit të Tetovës të përfshihen në shumë projekte të reja të përbashkëta si ai për studime master. Do të ishte një mundësi e shkëlqyer të ndërtojmë një partneritet në fushën e inxhinierisë me këtë universitet, duke dizajnuar programe specifike për edukim profesional sipas nevojave dhe standardeve të grupacionit tonë. Më pas rektori i UŠT-s Vullnet Ahmeti, pronarit të kompanisë Ekolog Lazim Destani në shenjë mirënjohje i dhuroi emblemën e UŠT-s. Destani dhe Ahmeti kanë bërë homazhe tek vari i rektorit të parë të UŠT-s të ndjerit Fadil Sulejmani, ku kanë vendosur edhe nga një buket me lule në shenjë respekti për kontributin e dhënë.